Rreth 54.000 mërgimtar kanë ardhur në Kosovë vetëm muajin e fundit. Pe shohim një prej tyne. I shlipët? Përshëndetje. O, përshëndetje, një mirë. Prej cilit vend po veni? O, lojnë. Që? Prej Zvicrës, Po, a? prej Zvicrës. Çka keni pru Kosovës ose familjarëve këtë këtë herë? Kosovës i kum pru kulturë. Po të kallzoj drejt. Po, po më gjësende kështu po shoh. Sene, po valloj s'po mujna mi pru kurgjë. Se jën hyp sene, tu hyp harqi, u hyp çmimi, u hyp hekri, tëna të Po hyp. mundem ja dal me këto Po sfida. mujna mi ja dalë, nëse derdha këtu në Vip, thash ti marr do sene me flamur Zvicrës edhe edhe ja çaj këtë. A din gëzohen e sene se 83 shtëpi o burr, veç ka një çokoladë s'po muj. S'po ja dal. Çka je me profesion? Parkur, merrna me parkur. Do me thonë, ka të rritna si macë, në bark, shtrina për tokë, në gojë, bëj salta, tëna të bëj. Do me thonë, jam eksperti i parkurit. Për herë të parë në Kosovë kom pru parkur. A vjen shpesh Kosovë? Katër herë në vjet vi me marr harq këtu. Dolin shqiptarët nëpër Gjermania, Zvicra me marr harq, unë, ja, unë vi në vend temin marr harq. Që e du? Vendin tem. Po na vjen mirë për këtë kontribut për Kosovën. Edhe mu shumë. Apo dënoj sen? Jo, faleminderit. Hajt. Gjithë.